Se tu quer gás los cedos, na donde suíte primária, não quer pão, que chuveamos, tu é roda. É de um farmacoso. Beautiful, it's very entertaining. We have very fun, it's very nice. We came from Bregovic, yes. Camardo Renkas nga Milano para de Jua, sepse e kam parë dhe njerë një koncert të ti në shumë vite për parë në Milano që ka ardhur dhe është super muzikant. E shumë gje, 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 e shumë gje,